ose që keni dëgjuar të paktën se pastaj a keni kuptuar se keni kuptuar, kjo është temë tjetër. Faleminderit. A jeni në dieni të faktit që këto tre procedura për këto tre incineratori janë fituar nga i njëti grup kompanish? Procedurat zonja Tabaku në kundërshtrimin tim mund fitohen nga i njëti grup, mund fitohen nga 2, nga 3, nga 7 grupe. Kjo nuk është puna e kryeministrit dhe nuk hyn në gjërat që unë realisht kam në i dëshirë të merem. Unë dua punën, dua rezultatin. Pastaj, proceset e brëndshme për të realizuar punën dhe për të arritur rezultatin, është një zinxhir i tërë njerëzish që siç e tregoi për gjithë ata që duan të dëgjojnë, ky komision kanë funksionuar dhe kanë kryer detyrat e tyre. Nëse dikush në këtë proces dhe në këtë hallka përtej detyrës ka bërë nga ato gjërat që s'duhet, prandaj kemi bërë reformën drejtësi. Shumë e thjeshtë. A jeni në dieni që tre procedurat të ndryshme, dy për Elbasanin dhe Fierin, me një procedur e ndryshme nga ajo me qytetin e Tiranës, janë fituar nga i njëti grup kompanish, dy prej të cilve sot janë në kërkim? Ishte, besoj, pyetje bërë pa parasysh përgjigjen e pyetjes më parshme. Po unë ju përgjigja pyetjes më parshme, kështu që mbase ju modifikoni çik ato pyetjet se janë bërë pa pas parasysh ato përgjigje mund. Në qoftë se do të bëni, i bëni, unë nuk merrem me procedura, s'merrem me procedura se nuk është puna ime të merrem me procedura, nuk më ngarkon as kushtetuta, as ligji, as pasioni im nuk janë procedurat, as nuk më interesojnë fare që të jemi të qartë, kam shumë besim tek gjithë struktura, tek njerëzit që kanë detyrë të bëjnë dhe mua më duhet, qa do bëjmë? Do pastrojmë Shqiprin, po. Si do pastrojmë? Pse do pastrojmë? Për dihet pse. Si a pastaj është pjesë ku hynë të tjerët. Kështu, ashtu, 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 dhe pastaj o bura për parat pastrojmë Shqiprin. Dhe rrugës për pastrimin, dalin dhe këto problematikat që i konfrontojmë bashkarisht, kuptohet, si shkemi konfrontuar dhe plerat në për Shqipri. Pyetja ishte e ndryshme, po ndoshta se dëgjua deri në fund, i fituar nga i njëti grup kompanish, dy pronar prej cilve sot janë në kërkim. Dhe unë besoj që ju dëgjoni deri në fund. Referuar përgjigjes tuaj. Jo, më fal, këtë punë se kjo puna e kërkimit është pak si problem kur shtrohet kështu. Sepse duhet sqaruar për çfarë janë kërkim. Janë kërkim se kanë marrë këto 430 milionë eurot dhe i kanë çuar diku edhe atje presin që të shkojmë dhe ne dhe t'i ndajmë, apo janë në kërkim, sepse në bazë të hetimeve të organit akuzës, dyshohet se kanë hyrë në një marrëdhënie korruptive me një ish-ministër. Janë dy gjëra të ndryshme. Janë shumë të ndryshme këto. Ata nuk janë në kërkim se kanë marrë 430 milion euro edhe kanë. Nuk ishte kjo pyetja ime. Nuk ishte kjo, isha shumë e qartë në pyetjen time. Jam në dieni që ka dy persona në kërkim dhe jam shumë i lumtur që reforma drejtësi po funksionon, që gjërat pak nga pak po ndahen, sepse kur kam thënë që të majtë të djath, nuk kam bërë propagandë. Dhe nëse kur unë them do bëjmë këtë, do angazhohet një skuadër e tërë dhe dikush nga skuadra diku përveç se bën atë. Unë me Lefter Kohën kam punuar shumë mirë që ti më qartë. Po nuk ju pyta për këtë, do arrim të pytja dhe... Do arrish ke Lefter Kohën, mirë, drejtë. Unë po ju dëgjoj me shumë njerëzillik. Ju lutem, më lëni që të përfundoj pytjet. Ju lutem, atëhere, përfundojmë logikën e pytjeve për këtë grup që lidhet me administratorët. Interesi besoj që është publik. Ashtu si që pranuat dhe ju indishni të gjitha projektet, thatë, kujdeseni që ato të përfundojnë, kujdeseni që ato të zbatohet, prandaj dhe pyetja ime ishte, a keni dieni për procedurat që janë të njëjta nga i grup, nga i njëti grup administrator?